një nga bashkëpunëtorët tanë më të mirë. Dhe sot jemi përgjithmir Belladona të një shkrimtare shumë të veçanë kroate, e emri Daša Drndic. Unë nuk e di se pse Beni, nuk e kam pyetur, sepse gjithmonë kemi pasur besim në çdo bashkëpunim që kemi bërë me Beni, kur ai zgjedh për përkthyesin. Dhe pyetja e parë është pikërisht për këtë. Pse zgjodhet autore, pasi përgjithsisht, kur ne votuesit zgjedhim një novelist ose një autor që ka shumë çmime, duket sikur e kemi suksesin sigurt dhe normalisht është pak a shumë suksesi sigurt. Po pse Beni zgjodhet pikërisht këtë autor? Faleminderit. Daša Drndic u zgjodhe për një lloj simbioze. E para për respektin për shpinë tuaj, e cila vazhdon dhe besoj do gjej rrugë të hapur për shkrimtaren. Dhe dyta për një grua e cila ka folur si askush tjetër, ka shkruar si askush tjetër për metamorfozën e Ballkanit. Çuditërisht, duke ardhur nga një vend si Kroacia, e pa kompleksuar, ka rritur të tregojë jo thjesht metamorfozat, por lëvizjen e një shoqërie, ndryshimet sociale të jashtëzakonshme të intelektualit kohës tonë, zbejen e të gjitha vlerave, sot edhe në Kroacinë një shoqërie që është shumë e përparuar, dhe mbi të gjitha, vëzhgimin e kujdesshëm të së shkuarës, ka vështrime të jashtëzakonshme për mënyrën se si neofashistët janë në pushtet, ka vështrime shumë interesante si neokomunistët tash i bashkëpunojnë me neofashistët, dhe mbi gjitha ka fatin një personazhi që në romanin që për meritën tuaj, të shtëpisë tuaj, të njerëzve tuaj që ndihmuan, tregon rrugën e vështirë të intelektualit në kohën tonë. Dhe ky intelektual përfundon i kapur keq nga një bimë e cila quhet Belladona. E cila do të shpjegosh pak se të lutem shpjegoje, sepse titulli është provokativ, sepse njerëzit mendojnë diçka tjetër. Dhe në fakt edhe figura e bimës ta asocion diçka, por që është mirë edhe të shpjegohet si titull, po edhe çfarë e lidh titullin me romanin. Belladona është një bim e cila futet tek opiatët. Do të thonë që është një nga bimët më të forta të drogës, e cila është zakonisht endemike në zonën e Ballkanit. Dhe një pjesë të autorëve kroat, të cilët kanë tentuar vetvrasjen, e kanë bërë pikërisht me Belladona. Dhe Belladona është një metamorfozë e cila të afron me bukurinë e saj të jashme, në sensin e natyrës të jetës, me emrin e saj të bukur që afron një primadon të vërtet, dhe në fund me fundin që të afron drejt vdekjes, tek e fundit ne do të shkojmë tek vdekje, por shkrimtari, intelektuali e përdor dhe këtë bukuri të natyrës, këtë mrekulli të natyrës, për të mbijetuar dhe për të vdekur bashkë. Metafora është e vështirë në titull, edhe fati autorit është i tjerë, dhe më vjen keq se në fatin e këtij autori gjej fatin e shumë autorëve në Ballkan. Duket si paradoksale ajo ideja ose koncepti pamundësia për të jetuar dhe pamundësia për të vdekur. Çfarë? Edhe këtë si koncept do doja që t'ja shpjegonin lexuesit. Daša ka një merit madhe dhe për këtë ka marrë disa çmime në Europën Qendrore. Dhe unë besoja që në qëfë se do vazhdojnë të ishte gjallë dhe ishte kandidaturat reale të Kroacisë për Nobel. Në fakt të tishë për e 4 vjetësh. Daša ka bërë një nga librat më të mirë të mbas luftës së dytë botërore, përsa i përket të gjithë mekanizmit vrasës në Auschwitz me personaje reale. Daša mbahet si autore romanit dokumentar, për një qasje shumë interesante në stilistikë, ku merë dokumentin, kronikën, personajet e gjalla, në fikshënë.
Fictionin e ka të fort, ama, sepse e ka, fictionin e ka goxha të fort, sepse ndjehet edhe kur e lexon e ndjen, është duket si fshehur, po është e fuqishëm. Kjo sepse në fiction Dasha përdor disa regjistra, duke përdor disa regjistra, arrin që të përcjellë, arrin që t'ja vendosë kësaj dokumenti dhe shkrije dokumenti real me personajin e fiction. Dhe përshumë në romanin më përpara që kam përthyrë të Dashës, ti ke shumë vështirë të dalosh njërësit që bënë masakrat në Auschwitz, që janë personajin gjalla, ka bërë një sërë shtërës e kokshëm me realitetin. Dhe një të gjithjën të klipin, është një personaj që ku kam pëllur njërës në kërëtësim, ka thënë është i vërtet, një nga njërësit më të njohër të ishë Gosovis, një psikolog i cili nuk ishte mundësi të bënte psikologji, një shkrimtar i cili nuk e lënë të shkuante më. E nëpërmjet metamorfozës së tij, ai tregon të gjithë jetën se si intelektuali që kontribuon për një botë, e para ndjen zhvenimin se shoqëria që vdon nuk ndryshon, po nga ana tjetër, një shkrimtar i tillë është destinuar për të përfunduar jo mirë. Dhe Dasha ja ta shoj këtë pjesë në filmin, të shtrezimit narracionit, ka një narracionit cilë e përcjot të kujtesa, pastaj narracionin e brëndshëm, dhe të gjitha këtu i bashku nga të linjën që ti e kupton vetëm në fund, do shto për ty do ishte me letë me që e devroni, tashme dhe proze, që të kuptojë këtë linjë, dhe pastaj përfundon në sensin e qëllimit ësaj për të zbërthyrë metaforën, dhe metaforën më të gjithë se metafora e vetë Belladonës, saj bime të dashur të bukur, por jërë zemërrisht vra se nuk në qenësh. E tillë është shoqëria tashme, balkanike, e bukur nga jashtë, por vra se të në fosh. Në fakt janë tema të vështira, vemi nga i shpegoje shumë qarë, dhe që patjetë do të bëjmë një kurim të veçantë për të diskutuar të lloj tema më shumë, për këta autore më shumë, ose dhe për letërsinë e Ballkanit, kështu që më vendoi që ta mbyllim dhe duke ju propozuar këtë libër që më pas, kur të takohemi, ta kemi të gjithë të lexuar dhe që mund të diskutojmë të tema kaq të rëndësishme se i kemi shumë shumë afër apo jo. Faleminderit që vjen të shpresoni që edhe të keni familjarës.